Komisioni jashtëm i vlerësimit ka konfirmuar në detyrë kreun e shërbimit të çështjeve të brendshme në Ministrinë e Brendshme, Muhamet Rumbullaku. Me konfirmimin në detyrë ky i fundit pritet të kryesoj vettingun për gradat e ulta në policinë e shtetit. Vendosim. Konfirmimin në detyrë të subjektit të vlerësimit Muhamet Rumbullaku, drejtori i përgjithshëm i SHÇB-s në Ministrinë e Brendshme. Sipas komisionit, kreu i SHÇB-a rezultoi pastër në të tri kriteret e vlerësimit, atë të pasurisë, aftësive profesionale dhe pastërtisë së figurës. Me seancën dëngjimore të zhvilluar dy ditë më parë, Rumbullaku u pyet edhe për një foto ku ai së bashku me disa drejtues të tjerë të uniformave blu shfaqej me Arben Frokun, autorin e vrasjes së kryekomisarit Dritan Lamaj. Përpara komisionit, kreu i SHÇB-a u shpreh se kjo foto ishte bërë në vitin 2011, teksa drekonte me kolegët dhe se Froku ishte bashkuar më vonë. Kjo përgjigje e dhënë u konfirmua edhe nga hetimi i kërkuar nga komisioni, ku vërtetua se takimi ka qenë rastësor dhe se nuk ka pasur njohje mes tyre. Me konfirmimin në detyrë të Muhamet Rumbullakut, shkon në 22 numri drejtuesve madhor në polici që kaluan vetingun, ka 3 vjet që kanë kryer këtë proces deri tani.